moshë të reja ata filluan të përdorin dhunë fizike mbi mua dhe motrën time, që është 1 vjet më vogël se unë. Ata përdorin copa të holla të trupit të ushtruar dhunë. Përdorin lypin dhe çdo gjë tjetër që mund të shkaktonte dhimbje. E kështu më doli edhe gjaku nga goja dhe buza ime u fry shumë. Jam vetëm një njeri i pa vlerë, një njeri që nuk do të meritonte kur dashni. Por ajo që meritoja është vetëm urrejtje sepse jam një i keq apo jo. Përndryshe pse po më shkaktonin ka shumë dhimbje njerëz rreth meje. Nëse do isha person i mirë, ata nuk do e bënin apo jo. Por unë nuk isha asnjëherë e lirë. Nuk isha e lirë nga dhimbja në shtëpi, nga dhimbja që më shkaktoi në shkollë. Doja të jepja fund jetës. Doja që ky makt të përfundonte. With its rolling hills, traditional Balkan cuisine, and featuring the unique Albanian language and culture, the tiny southeastern European country of Kosovo is truly a sight to behold. As a Canadian, in school I was taught virtually nothing about Kosovo, save for about the terrible war that took place here in 1999. But wandering the capital city of Pristina today, it becomes easy to forget about the horrible injustices that took place here only some 20 years ago. But trail the cobblestone to the brink of town, or follow conversation with a Kosovar for a given time, and it becomes evident you are treading ground upon a proud people, nursing their scars still seething. As someone interested in psychology, what I wanted to know is who are the Albanians who live here, and how do they face adversity and grow as a people? This is an exploration into the mental well-being of a people assuredly strong and seemingly too proud to ever display weakness. My first step was to visit the head of the psychology department at the University of Pristina. I wanted to know, in an expert's words, what it means to be mentally healthy. Shëndetin në tërësi nuk e përfshin vetëm kur ne jemi mirë, vetëm në aspektin e shëndetit fizik, po ajo përfshin aspektin e shëndetit mendor, po edhe ato social, do thotë mirëqenja sociale kur I kemi. Do të thonë veç kur përfshin këto 3 elemente, atëherë mundem me përfshi, me thonë që kemi një shëndet plot. Sa I përket që do të thonë shëndetin mendor, po mendoj që po është një pjesë e rëndësishme e shëndetit, po është një komponentë e rëndësishme e shëndetit, cilës fatkeqësisht nuk I jepet atë shumë rëndësi të marrë parasysh se shumë problemet e shëndetit mendor janë më të shpeshta se problemet e shëndetit fizik, për cilat njerëz nuk kanë asnjë hezitim me ndërmarr hapa për me I trajtu, me I shëru, ndërsa gjithmonë kur ka probleme që janë natyrës shëndetit mendor, këtu kemi një farë hezitime ose një farë dëroje, turpi që ndërlidhet me ta. Next, I chatted with a variety of folks here, from experts to everyday people. I wanted to know, what is the Albanian approach to mental well-being? And is it very different from the way we think of it in Canada? Unë muj me qenë pak ma subjektiv në qëtë aspekt, nështë atë për shkak përvojave që një kom pas me shëndetin të mendor dhe me mënyrën se qysh njerëzit tjerë mu kanë qas. Unë definitivisht mendoj që na si popull nuk kemi të eduku mjaftueshëm mbi shëndetin mendor, edhe mendoj që për çata mundem me konë të ashpër ndaj vetës, për ndaj njëri tjetrit, se mendoj që nëse si shoqëni e kështu ditë rëndësinë e shëndetit mendor, kishëm me qenë pak ma të vetëdijshëm për gjanat që I bojna, kishëm me I kuptu gjanat ma shumë pse përna ndodhin, qysh përna ndodhin, qysh mundem e të I kalu një problem, qysh mundem me përjetu mënyrën e dunje një gjatë mirë, e të tjera. We're really not used to talk about this. So especially older people, they're just used to brush it off. It's like mental health is nothing. It's fine. I mean, you will get over it at some point. So basically, that's
That's how we were raised. Për shembull, kur jam qenë më i ri, kam menuar që njerëzit nuk ju intereson për mua. Se s'ju ka interesuar për mënyrën që unë jam ni. Edhe nuk kam pas me ka nevojë për mënyrën se që jam ni. Edhe rrjedhimisht kam menduar që kërkush s'm don. Se na kena menoj që kena mënyra tjera si që na menojna që duhet më shpreh dashnia. Por definitivisht mendoj që është vlerë tepër bujarin e personit, vetëm me pyet se çysh po nihesh. Vetëm me check on each other. Usually people in Albania and Kosovo don't go to a psychiatrist or psychologist. They just deal with it. No, it's just a phase or something like that. Because if you just even consider the idea of going to a psychologist, you're instantly crazy or stupid. Secili problem, edhe pse është i njëjtë, njerëzit po jetojnë ndryshe. Edhe nëse problemi është i njëjtë, përjetimi mund të qenë i ndryshëm, situata mund të qenë e ndryshme, ndoshta edhe pranimi i atij problemi ose informacioni ose ngjarjes mund të qenë i ndryshëm, kështu që nuk mundet me ndiku te krejt njëjtë. I sat down with Dr. Naim Talaku, a prominent clinical psychologist, to get his perspective on how people here view his profession. The picture that we get in here is that the population in general, with regard to the mental health, mostly trusted the issue to the professionals without having much, let's say, self-confidence in understanding the issues themselves and dealing with the issues themselves and such. Our clients would come to our offices and expect their problems to be dealt with in a matter of one session, which is something that shows clearly that there is a lack of information with regard to mental health issues. And how did you feel going to the psychologist? Well, to be honest, I was kind of embarrassed in a way because I was raised in that mindset that going to the psychologist is a thing that only crazy people do. And at first I was kind of ashamed. Then after the therapy sessions, I was happy that I went to the psychologist because at least now I know what I have and I can improve on that. Me trajtu, çka po do të thonë? Unë nuk mendoj që një njeri duhet me shku te psikologu veç kur është undi keq, ose veç kur është pas devijime psiqike ose probleme mendore. Njeriu duhet me u konsultu me një profesionist. Për çka do? Dhe nëse na kishim pas atë shprehi, kjo mashpari vjen prej familjes, po familja ka marrë çato prej familjes, që ajo familja tjetër ka marrë prej sistemit. Që çfarë është më shumë te sistemi se sa te familje specifike. Nëse na kishim rrit me çatë idenë që duhesh me u konsultu me një profesionist për çka do, atër menoj që kishëm shku ma shumë të gatshëm me diskutu me një profesionist të fushë për shëndetin tonë mendor. It seemed to me like one of the most reoccurring issues in Kosovo was depression. I wanted to figure out why, as well as to talk with some people who have experienced it themselves. Unë jam Sofia Aliu, jam 51 vjeçare. Kam qenë me depresion 6 vite. Në fillim, e kom përjetu shumë rënd. Kam nerve që shtrit. S'kom dash me hongër as me pi. S'kom dash me pa as familjen. Veç një dhomë me mbyll në kom dash me nejt. Edhe kom nejt që ashtë të deri sa je mundu familja. Me zër. Kanë qu me hongër bok me zër. Mi pi hapat me zër. Më kanë qu ku kanë një dikon që ka mas pari të hoxëllart, se kanë familja ime kanë dashtë ashtë të prente mi, të hoxëllart, se kena kuptu në fillim se qka është. Masane kemi shku të psikologët, psikiatra, ku kemi nije, s'ka pas vend që si me shku. Ku nuk e ki informatën për shëndetit tanë mendor, ti nuk e din as ku me adresu qatë qashtje, që është problematike në vetë vete. Më thonë, nëse na kishëm e qenë si shoshni ma të edukum mbi shëndetin mendor dhe mbi mënyrën se qysh na afekton ta jetën tonë, edhe jo vetëm jetën tonë, po dhe të njerëzve tonë për rreth. Na ndryshe kemi me trajtu një çështje që lidhet me shëndetin mendor, qoftë ajo e mirë, qoftë ajo e keqe. Mas pari, që keshtu të regu në spital, por kam shku herën e dytë, aty më shku na shumë me vetë dëshirë, se kom thonë veç spitali po më ndihmon. Kam shku, po për fat mirë,
ditëlindja nga qëllon në spital. Edhe familja, unë e kam prit që po vinë familja për ditëlindje, nuk kanë ardhur deri mas vizite. Ka ora 3, 5 dhe deri 3 ka qenë vizita. Edhe unë kam prit, aty ku fillu me qajtë. Nuk po vjen kërkosh edhe me ta qëto për jetë. Po këta e kam bo planifikim familja, mos shkojmë që edhe të kupton çka është me kanë lartë familje. Edhe ka ardhur vajza, nashta pak po emocionona. Kur ardhë kjo, atër s'ku mujt mi fol hezi shkum qaj. Shumë. Edhe pa ndërprej. Pse mua, pse? O, merëm i kom thonë, merëm të shpia. Se së rrimë këto. Edhe ka me kanë mirë, po ta vë besën. How did you first understand that you had depression? Që kom kuptu që kam depresionin. Im kanë shkurt të lore, edhe më kuptohet kur ja ka nisë më ndryshu këtë emocionet e mija, se ja ka nisë në momentin e pas dhe ndjenja ki më ndryshe, sikur ja nisë çdo sen që të pëlqen ty, largohet pej te ose në farë mire ti ma nuk e ki qanë ndjenjë si pasionin për qatë sen, edhe nëse ushim të ka pëlqy ma herët nuk pëlqen, i zakonisht ose flen shumë, ose gjithçka që ka të bën ty më në mirë, që a ndjenjë më nuk është, më thonë njërës is prast. Growing up poor, not being able to eat for 2 or 3 days and not being able to sleep from hunger is a very difficult and hard thing to experience for a kid who was 7, 8 years old. What I wish is that no human, no kid, no one in this earth experiences hunger at the point of thinking you should just kill yourself to end the suffering and pain. And in my experience, I know that that is not the choice to make, because suicide does not end the pain, it just passes it to someone else. In my case, if I had suicided, and my pain, of course, my pain would have stopped, but the pain that my parents would have felt would be just immeasurable. I put a gun to my mouth and I pulled the trigger. Luckily the bullet did not went off, and here I am today. It is my biggest regret in life that I pulled that trigger. It just a split-second decision of pulling the trigger or slicing your wrist or pushing the chair, that it becomes even worse. Learn from that mistake. I've learned from my mistake. I know that after pulling the trigger, I fainted. My legs were shaking, my hands were shaking. I was totally white, like I had no blood in my system. Okay, man? Yeah, but now thinking about it, I haven't cried in like 5 or 6 years, which is something. Do you think that different, nice. Do you feel like it's embarrassing to cry in front No. It's totally normal to cry. It's our first human instinct to do when we feel pain or we feel nostalgia or we feel bad. The moment we are born in this world, we are born crying. If someone out there that you know is suffering for something, even if it's small, or someone that has insecurities, or you know that he's depressed or has scars all over his body, just a simple good morning or hello, or a simple little hi from afar, it changes a lot. Like, people might forget you, but they will never forget how you made them feel. Një prej gjetjeve tjera të projektit që kemi pa ka qenë që
shumë njerëz, persona të cilët kërkojnë ndihmë në qendrat e shëndetit mendor, janë persona të cilët vuajnë nga traumat e luftës. Dhe mendoj që na si shoqëri, edhe pse kanë kalu vetëm 20 vjet, domethënë prej luftës, që është goxha një kohë relativisht e hershme, nuk ka kalu shumë kohë prej që kemi dalë për një situatë lufte, krize emergjente. Pavarësisht kësaj nuk po flasim mjaftueshëm, domethënë. Prej projektit e kemi parë që ka shumë persona që kërkojnë ndihmë pikërisht si pasojë e traumave të luftës, edhe mendoj që na si shoqëri nuk jena tu ja adresu mjaftueshëm. Mandej ka shumë aspekte tjera të cilat kanë afektuar jetën e qytetarëve pas luftës. Even 8 years, 10 years, 12 years, sometimes even more, 15 to 20 years, after such a traumatization period like the war in Kosovo or the war anywhere, people feel indirect impact of the war, which means that they tend to develop more easily mental illnesses, mental difficulties. They would be much more prone to develop anxiety disorders. They will be much more prone to develop depression and such, even though they do not directly remember or are aware that the traumas of the war are impacting them. Ever since my mother passed away 3 years ago due to cancer, I've been struggling to find a middle ground with my father. Instead of showing empathy and comforting me because of the grief we were going through, instead of allowing grief to bring us closer, he chose to do the opposite. He didn't abuse me, not physically at least, but he abused me emotionally. He didn't make my mental health seriously when I needed that most. He always blamed me for things that happened to me. Up until now, we've been looking into the mental health of adults. I met up with Dr. Agone, an expert on the well-being of adolescents. I wanted to know some of the issues facing younger people here today, too. I think we need to improve communication. We need to start listening to children more. Just because they are children and belong to different developmental stages, we kind of tend to avoid giving them the opportunity of discussion and of expressing themselves. We do hear experiences of clients who report that school time or school period has had traumatic effects on them because of neglect, because of violence, because of emotional violence, because of low academic school or school performance that they had, gossips, like all these kind of forms of bullying that happen in school context. How would they bully you? Would they be with just middle school things, like take off your pants and in the middle of class, and throwing you in the classroom's dumpster and stuff like that. Yeah, it was pretty bad. And that helped with not having empathy and starting to hate people more. And usually people when they have mental illnesses and get bullied when they have mental illnesses, they contemplate suicide. I was more on the other side of the other side. I was contemplating to kill someone in my class, but thanks to my mom, she caught me putting a knife in my backpack, and I was 100% sure I was gonna kill him, but for legal reasons, I am completely sane. Qeni të ekspozuar ndaj dy çështjeve gjana, do të thonë komenteve dhe potential bullying në shkollë. Edhe anën tjetër, mungesa e një ashtu social conscious për shëndetin mendor dhe për ndryshimet emocionale njerëzore që pëson një adoleshent, ka ndikuar në shëndetin tim mendor. E shëndeti jam mendor ka ndikuar në performancën tim në shkolla. Edhe kur njerëzit e kanë point out, ajo ka ndikuar hala më shumë në shëndetin tim mendor. Arriving in Pristina, one of the most alluring structures to me had to be the Pristina City Stadium.
Its crumbling infrastructure and spray-painted walls beckon to me. I recognize beauty in its dilapidation. However, to many here it exists as a monument to the government's inefficiency and inability to maintain the city. And I can't help but draw a parallel with the Albanian people. As tapestries ironic and peeling, seemingly without enough resources to maintain. I wanted to know, from Albanians themselves, but what steps can be made to preserve their colors and to heal from the weathering they've endured as a people. Kur e kum pa që pyetje, në fillim kam menduar që nuk kam shumë informata ndaj çka bën qeveria ose ministrit përkatëse për shëndetin mendor. Për në anën tjetër, pikërisht pse s'kena informata të mjaftueshme çka bojnë ministritë dhe institucionet kompetente, e tregon që nuk janë të bëjë mjaftueshëm. Pikërisht na kena nevojë me fol se çka janë të bëjë institucionet që të aspekt tregon që nuk janë të bëjë mjaftueshëm. Apo ka kuptim të thonë në rast që për shembull në Ministrinë e Arsimit kishin me shnin las zgjedhore, si kishin me bu session groups, ose kishin me fol ma shumë për terapit, për shëndetin mendor, lande veçantë, definitivisht mendoj që është me qenë lande veçantë. Ose me pas ma shumë psikolog, është mënyra se që Ministria e Arsimit kish mujt me ndiku pozitivisht në shëndetin mendor në shoqërinë tonë. If it was my decision, I would definitely make it as a topic in schools. I mean, mental health is just as important as math, language, like music, art, physical education, all these other things. So we need to start talking about mental health in schools from very early grades. I mean, you cannot finish elementary school or high school without not knowing what is mental health in this kind of area that we're living. And especially with this pandemic and all the effects that it had on mental health of people overall. Buxheti që ndon Kosova për shëndetin mendor është buxheti më i ulët në rajon që ndahet për shëndet mendor, është veç 1%. Që i vjen institucionet publike që kanë për mandat për më trajtu çështjet e shëndetit mendor, kanë mungesë stafi, kanë mungesë të hapësirave, kanë mungesë të infrastrukturës, kanë mungesë shpeshherë edhe të barna ose çështje më elementare që ju duhen për me trajtu një person që vjen prej çrregullimeve të shëndetit mendor. Po foli për depresion që nështë është një prej çrregullimeve më të lehta që trajtohet. Është një sfidë që shumë shtete që i thënë low middle income countries ose shtetet me të hyra të ulta dhe mesatare ballafaqohen. Jo gjithë njerëzit që edhe vujnë për depresionet ose ankthë kanë mundësi më qasë në shërbim edhe në trajtim. Për shkak se trajtimi që është e shëndetit mendor është i kushtueshëm. Unë e di na kena pas bënë kalkulimi kështu me antarë të familjes, ka pas raste kur është dash 2 seanca brenda javës një muajit edhe ato kanë kushtuar deri 50 euro, që vjen 100 euro në javë me harxhu për një person, për të ardhënat në Kosovë që janë shumë. Mënyra se qysh ku më arritur me kalu qëtë situata, se qysh më ka bëhu kanë dhe më thonë mënyra për mes artit, ose më të shprej e qysh fuqia kryuse, për arsyt se me qenë se kum jetu më shatë, dhe më thonë nuk e kum posat, nuk me qytë privilegj, për nuk e kum posat mundësin, nashta dhe vetë s'kum desh me kërku ndim, dhe më thonë të psikiatri, dhe më ka dojsh me gjithë mënyrat ndryshme, qysh me falë internetit, dhe më thonë të këshyrë të ullëm të vetë, kum gjithë mënyra se qysh me këthy qatë energji në energji kryuse, quj. Edhe mënyra tjetër për kreative është unë ka bu që unë ndrejqë sene, dhe më thonë, kur i kum po qatë sene që shamë me kristale, se unë jetoj nga dime dhe ka shumë gurë që mu e që kristale, i kum po që se cili kristale ka formën e ndryshme, është i thynë, kur ta thesh kristalin, dhe më thonë, e ka po prapë se prapë e ka qatë lirën e vetë, dhe si diamonta, dhe më thonë sa do që ti thesh në jena ke diamonta dhe sa do të thymë që jena prapë kena qatë lirë. Mundime me thonë që ndime mund është me gjetë të gjithë. Sa ma shumë që i ndonë shqetësimet me tjertë, problemat edhe gjonat që ty nuk po të bojnë mundi mirë, mundë me të ndimu. Do shta një këshiu prej dikujt familjas, një këshiu prej dikujt shoqërisë, mundet me qëti mundi shumë a mirë. Mirë po gjithmonë që nëse rasi është normalisht nuk po ka për parem ose nuk po do që po të ndihmon që po më konsultu me profesionistë shëndet mendor. Unë që tash e mjaftueshëm i edukuar mbi shëndetin mendor, saqë kur ndina a certain way, qoftë ajo shumë e mirë ose shumë e keqe, domethënë nuk jam stabil emocionalisht, menjëherë tentoj me gjetë kohë për veten. Edhe tentoj me e kuptu prej kajt po më vjen.
edhe tentoj me e këshyr me cilin njeri muna me folë për që qashtje. Për shembull, nëse e di që jom të pas stres të tepët për shkollë, unë kom e tentu me folë me një njeri që e di që ka informatës e ka përvojë. Qoftë një psikolog profesionist, po qoftë edhe shoqni që menoj që kanë kaluar nëpër çdo gjëna. If people think you're weird by expressing yourself, then you're weird to them. Everyone should express themselves and get away from people that think that you're weird and find people that like the way you think. And don't bother yourself that much about what people you don't care about think about you. We don't want people to think that if you talk about your emotions, you're crazy, because you're not. I mean, everybody should talk about their emotions and everybody should talk about whatever they're feeling. And so basically what I said, mental health is not about mental illness. It's not just that, because sometimes people think that while we're talking about mental health, we're talking only about disorders or mental illness. Without a good mental health, we cannot have a good physical health, and we cannot have a good life. I would like to give a message, if I could say so, to take these things together, to keep the focus on these two spheres of life, in both of them, let's say, for as much as that is possible. Me kuptu që çdo sen është e ndërlidhur, edhe më kuptu që ke këto epizoda të seneve që janë të bëma të fort, mua edhe është e shoh domethënë si jetën si pemë. Ty po çast shumë pemë gjithë e kom ndërlidh që tu na bëjnë me shumë rrojnë fell, që me kuptu na kur të bëmi vetja, kur të dim vendin tonë, kur e dojna vendin tonë, kur e dojna që ato që më dojna me arrit, nuk mënet më nanol kur gjë dhe gjithmonë depresioni është si që ato erna, që ato stin që ndryshojnë, domethënë që gjithmonë që vinë luhacin, po na kur vendosim, kur ta krijojmë një bazament mirë, i kena rrojt shumë në qash fell, që ma edhe nëse vinë me ku, na kena morrit, kena bu si një druj malë që me shumë gjithë, edhe qka do ere që vjen, na prap kena bu të fort, që mos më na lodh, edhe pse ka më na lëviz pak, ka më na shkun kështu pak, po prap se prap na domethënë kur ti kena që ato rrojt, kena mu qu, kena me ecë, kena me lulëzu, kena me zbukuru, kena me japë pjeshiqë atë vendit. Pain can never truly disappear from this world. It will always exist. It doesn't matter if it's emotional pain or mental pain or physical pain, it will always exist. Because pain is not a bad thing. Pain tells you that you're breathing, you're living. Pain tells you that you matter in this world. If you're in a dream and something bad happens to you, you wake up. Because your mind tells you that, hey, you're in danger, you're in pain, wake up. That's how you should be in real life, when you're not dreaming. You should know that this pain tells you that you can still keep going. No matter how much it hurts, you can still keep going. Para depresionit, kam qenë shumë e dëmt. Kom marrë thanet shumë nga zemra. Prisi kom kalu depresionin më bëhë shumë, me forse që jam kom. Kur edhe kretve me kënë takone hanë, unë jam bëhë me forse. Qa do që të ndodhë, unë kom me thonë, ma nuk jam si për para. Si për para, qka që më ka ndodhë, jam dopsu shumë, jam mërzit shumë, jam kone ndishme. Po kalimi depresion më ka bëhë shumë të fort. Sa do që ndodhë diçka, unë nuk e marrë shumë nga të zemre. Ka ndodhë, s'ki qka ma, duhet me vazhdu jetën. Qa do që të ndodhë, ma nuk duhet me mejtë që të kujet, po duhet me vazhdu. Gjithë herë, deri momentin e fundit që s'është më, që s'shkajnë. Sa t'jetojmë mirë, t'jetojmë pace, t'lumëtër. Ama ma mirë me kanë t'lumëtër se keqë. So where do we go from here? Throughout this journey, I've become astounded by the array of burgeoning NGOs, workshops, and exhibitions focused on mental health in Kosovo. It seems to me like the young people here want changes to be made and desire the freedom for self-expression. Maybe there is a light at the end of the tunnel after all.